Porosia për vrasjet me pagesë ka arritur në nivele të frikshme dhe situata e rendit të sigurisë në vend duhet parë me një sy kritik. Kjo ka qenë një ndër konkluzionet më të rëndësishme të prezantuar në raportin vjetor të vlerësimit të riskut të krimit të organizuar në Tiranë nga Fabian Zhilla, ekspert i sigurisë. Mund të vinë dhe nga forca speciale. Në vendet tjera karakterizohen dhe elementë cilët kanë qenë më përpara në forca speciale. Porosia për vrasjet me pagesë ka arritur në dimensione të frikshme, ka struktura kriminale të cilët po rekrutojnë të rinj. Janë të rinjë cilët vinë nga familje me një histori kriminaliteti. Një kontingent tjetër i të rinjë është kontingenti atyre cilët kryen dënime në përburgje, ku biznesi pra përdor vrasjen me pagesë për të goditur konkurentin e tij. Gjithashtu, në këtë raport u vlerësua si shqetësues fakti i prostitucionit të brendshëm dhe shfrytëzimi i vajzave që këndojnë në lokalet e natës. Shfrytëzimi në lokalet e natës dhe ato me muzik live të femrave dhe vajzave shqiptare, ky mund të njihet edhe si tallava, dhe prostitutat e luksit apo e njohur ndryshe edhe si eskorta, të cilat shfrytëzohen për marrëdhënie intime me persona nga bota e biznesit apo persona VIP. Sa i takon situatës së armëve në Shqipëri dhe armbajtjes pa leje, ishte ky konkluzion. Shqipëria paraqitet si vend origjine për sa i përket armëve Kalashnikov dhe eksplozivëve, të cilat kohen drejt Mali të Zi, Kosovës dhe vendet e Ballkanit Veriorë. Viti 2014 ka qenë vit i rritjes së rasteve të përdorimit të eksplozivëve dhe trafikimit brenda vendit. Vitin 2013-2014 ka informacion se kostot nga krimi organizuar, korrupsioni dhe evazioni fiskal i kanë kushtuar Shqipërisë 1.3 miliard dollar.